prive këtë javë vjen. Me qëfar do të nga surprizon kësa e radhe festivali i TVSH-s? Ku shpritet të përfaqësoj Shqipëri në Eurosong 2015? Endrit Mertiri, fotografi shqiptar që syron firmat e mëdha botërore. Qëfar do të përmbaj albumi i ri nga Arta Bajrami dhe do të kenë ndërmend të një fëmijën e dytë? Pse Chaos asnjëherë nuk u bën pjesë e ndonjë disi? Ti je fytyrë publike, gëzon shumë benefite. Qëfar përfituan fal emrit Estrada Shqiptare? Premier, klipi më i ri nga Dhurata Dora. Qëfar po ndodh me biznesin e Blerina Klokoqit Rugova? Kush po vjen me balad dhe cilit këngëtar ju shty seansa gjyqësore për datën 12/12/2014? Një adrese vetme për lajmet më pikante në showbiz, prive Klan Kosova. Emision me Liberta Spahiun, e shtun orën 19:00.